Të dhënat e Ministrisë së Punës dhe Politikës Sociale tregojnë se numri pensionistëve në mars të këtij viti ka arritur në 338.336 persona. Pjesa më e madhe e tyre janë persona që kanë marrë pension në bazë të viteve, ose kanë marrë pension pleqërie në bazë të stazhit. Shifra tregojnë se edhe pse ka një rritje të numrit të pensionistëve në vendin tonë, ka gjithnjë e më pak përfitues të pensioneve bujqësore dhe ushtarake. Pensionet në vendin ton ndahen në 5 kategori. Ekziston pension familjar, mesatarja e të cilit është 16.707 denar. Pension invalidor, mesatarja e së cilës është 18.818 denar. Pension mesatari pleqëris arrin në 22.826 denar, ndërsa pensioni mesatar bujqësor arrin në 10.991 denar, dhe pensioni ushtarak ka mesatarin më të lartë prej 29.923 denarve. Të dhënat e Ministrisë së Punës dhe Politikës Sociale tregojnë se në Maqedoninë e Veriut janë 2861 persona që marrin pension prej më shumë se 57478 denarëve. 74 persona marrin pension familjar prej më shumë se 57000 denarëve, ndërsa 29 persona marrin pension invaliditeti në masën e përmendur dhe i përkasin kategorisë së përfituesve të pensioneve më të mëdha. Si pasentit të shtetror të statistikave, në periudhën 5 vjeqare, numri pensioneve është rritur për 20.536 pensionist. Me gjithatë, për kund të rritjes e numrit të përgjithshëm të pensionistëve, ka një rënje të ndjeshme të numrit të pensionistëve që janë përfitues të pensionit bujqësor dhe ushtarak. Shifra tregojnë gjithashtu se numri përfituesve të pensioneve familjare dhe të invaliditetit është ullur. Për dallim nga këto kategori, shumica pensionistëve janë në kategoritë e pensionimit të pleqërisë dhe këtu shifrat janë rritur ndjeshëm. Nga 204.455 përfitues në vitin 2018, numri përfituesve të pensionit të pleqërisë u rrit në 235.957 persona. Sipas të dhënave të ministrisë, në muajin mars ka pasur vetëm 43 pensione bujqësore, të cilat arrinë vetëm 13.192 denarë.